Mirë se u kthyem përsëri në kanalin tim të YouTube-it, Luiza Dori. Kush është interesuar se si janë bërë ky kompleti i braletave me gjithë pantallona, të më ndjeki në kanalin e YouTube-it Luiza Dori. Aty do të gjeni shpjegimin e këtyre braletave se si janë bërë. Pantallonat do t'i tregoj, do t'i prezantoj në videon e radhës. Kjo është punuar me një fije elastike, është kjo fija këtu. Kjo është fije elastike, e cila përdoret për rrobat e banjës. Është një fije shumë e mirë, po është paksa e shtrenjtë. Këto mund t'i përdorim, braletat mund t'i bëjmë edhe me akrilik, 100% akrilik, ose edhe me fije pambuku, po e të mirat mirave, si që kam thënë në videot e radhës, është që të bëhet me fije elastike, sepse edhe kur vishën dhe po të vesh edhe në plazh, ato kullojnë më shpejto. Ndërsa fijen akrilik 100% nuk e kam provuar akoma, për të bërë, i kam bërë kompletin, është kjo, akrilik 100%, këtë e kam blerë këtu në Itali, sepse duke e barazuar me fijen që është në Shqipëri, akrilik thot dhe 100%, po është pak si ashpër, kurse kjo është e butë kjo fija. Gjithashtu, unë ju falenderoj shumë që ndiqni kanalin tim, bëni komente dhe pëlqime. Kujt i pëlqen kjo video, të bëj pëlqim, të bëj koment, të nënshkruhet në kanalin tim, sepse do mësoni shumë gjëra, do ju tregoj shumë gjëra të bukura, kam akoma gjëra më të bukura akoma për të bërë, duke filluar që nga pantallonat e shkurtra, që vjen behari tani, vajzat e reja duhet të shpejtojnë të bëjnë, se s'më kujtoj tash, të bëjnë porositë për braleta dhe për pantallonat e shkurtra. Kjo braleta lidhet me kryqëzim, siç u thashë në videon tjetër. Këto janë 70 cm të gjata, kurse këto bëjnë 1,70 ose 1,80, sepse këto shiko si kryqëzohen edhe këtu përpara. Edhe nga mbrapa janë me kryqëzim. Se lidhet pjesa e braletave këtu te flutra, te kratë e gjata. Lidhet këtu te kratë e gjata. Po të doni i lidhni dhe këto kratë e shkurtra. Kjo është sipas dëshirës tuaj. Po të doni i lidhni, po doni nuk i lidhni. Po doni t'i kërkoni, mund të bëni edhe pak më të gjata këto. Kush është interesuar se sa kushtojnë, të më lërë koment të kontaktoj me mua në Messenger Luiza Dori, ose edhe në kanalin e YouTube-it, edhe për të lënë porosit në kanalin e YouTube-it edhe në Messenger Luiza Dori. Gjithashtu do të thonë edhe një diçka tjetër. Kush i bën këto, rypave për shumë mund t'i vërë në një ruaz prej druri, ose edhe ndonjë, se tash mua për momentin nuk më ndodheshin, janë ca flutrat vogla prej druri, ose buboreca, po për momentin mua nuk më ndodhë dhe i vura këto goglat. Dhe kjo është punuar braleta me gjithë pantallonat, është punuar me grep numër 2. Edhe kjo fija është numër 2. Për çdo paqartësi, mund të lini koment në kanalin tim të YouTube-it, Luiza Dori, mirëpres edhe sugjerimet e juaja. Miru takofshim në videot e radhës. Faleminderit shumë për ndjekësit që bëjnë këto punimet e mia. I falenderoj shumë.